Hapsirë Ndëvijimia kam dedikuar një të riu mjaft të talentuar, i cili me shkencën e tij duket që do të çojë përpara emrin e Shqipërisë, por edhe krenarinë tonë, e cila gjen gjithmonë element me të cilët duhet të ecë dhe të krenohet. Pse e them këtë? Sepse Firdevs Dikellari është një i ri nga Pogradeci, i cili kushton shumë kohë të ditës dhe jetës së tij për t'u angazhuar me shkencën. Jo vetëm për të krijuar, por mbi të gjitha për të bërë realitet edhe i vetëm fillimisht idetë e tij. Diçka të ngjashme e ka bërë vite më parë, teksa krijoi një robot i cili përgjigjej pyetjeve të gjithë secilit që ja drejtonte ato. Por sot unë kam të ftuar në studio Firdeusin për të na sjellë një robot i cili na flet në shqip. Firdeus, mirëserdhë. Përshëndetje Erion, faleminderit për ftesën dhe urime për emisionin. Jo, të faleminderit ty që ke bërë një rrugë aq të gjatë për të ardhur nga Pogradeci dhe për të sjellë me vete Dardanin, apo jo? Po. Çfarë është ky robot? Atëherë, ky është një robot i cili komunikon në gjuhën shqipe, por jo vetëm. Gjithashtu komunikon dhe në 9 gjuhë të tjera: anglisht, frëngjisht, italisht, gjermanisht dhe 5 gjuhë të tjera. Kto janë gjuhë që unë i zgjedh në menun e këtij roboti për të folur nëse dua? Po, ti në momentin që hap robotin apo ndez robotin, ti zgjedh gjuhën me cilën do që të komunikosh me robotin dhe më pas vijon në temë komunikimin. Pra, unë këtë robot mund ta pyes në lidhje me çdo gjë apo ka një qëllim specifik pse ti e krijove këtë robot? Momentalisht mund ta pyesësh për çdo gjë, por qëllimi që unë kam krijuar është që të ndihmoj apo të suportoj fëmijët, të cilët shkaku i kontentit të madh që ata konsumojnë me gjuhën angleze gjatë gjithë ditës, kanë probleme me komunikimin e gjuhës shqipe. Pra, kjo i vjen në ndihmë çdo fëmijë që të mësojë gjuhën shqipe dhe të përshtatur më shumë me të. Ktu ka filma vizatimor që i pëlqejnë fëmijëve apo ka diçka tjetër që i bën ata të jenë të lidhur dhe të tërhiqen nga ky robot? Jo, nuk ka filma vizatimor, por e gjithë ideja është që fëmijët do të mësojnë gjuhën shqipe përmes komunikimit. Dash më tepër, duke qenë se shumica e fëmijëve i pëlqejnë robotët dhe me radhë, atëherë mendova që do të ishte një mundësi e mirë për të integruar gjuhën shqipe tek një robot me anë të cilit fëmijët do të komunikojnë. Por ky nuk është vetëm një komunikim i rëndom, sigurisht se mund të jetë çdo ditë. Gjithashtu, përveç komunikimit që ata do të bëjnë dhe do të mësojnë gjuhën shqipe më tepër, gjithashtu ata do të mësojnë rreth historisë, gjeografisë, shkencave dhe çdo gjë që është e nevojshme dhe e dobishme për ta. Pra, po më thua që ky robot ka një inteligjencë artificiale brenda tij dhe më jep përgjigje në lidhje me çdo gjë? Po. Pra ti ke implikuar në të atë që ne njohim si ChatGPT apo ke një tjetër inteligjencë artificiale që po përdor? Jo, kjo është një inteligjencë artificiale e cila është krijuar nga unë. Unë merrem me machine learning dhe deep learning dhe kam një kohë gjatë që merrem me këtë gjë dhe është një large language model që është përpunuar nga unë dhe tashmë komunikon dhe në gjuhën shqipe. Firdevs, ti prej vitesh je i angazhuar me shkencën. Ti do të prodhosh, do të sjellësh diçka të re gjithmonë. A ke ti kohë të lirë për të harxhuar me shokët e tu? Kur është mundësia, e gjejm kohën. Sa kohë është dashur ty për të krijuar një robot si Dardan? Për ta krijuar Dardanin kam punuar diku tek një vit e gjysëm. Në kohë të pandërprerë, dua të them këtu, ke punuar konstante çdo ditë për të arritur deri këtu? Po, sigurisht. Ti e ke bër çdo gjë vetë sepse unë shoh që nga plastika e përdorur gjithçka duket që është e bërë me dorë këtu. Atëherë, përpisën e plastikës funksionon në këtë lloj forme. Si fillim modelohet kasa në 3D, dhe më pas modeli që bëhet në 3D printohet me anë të printerave 3D. Dhe pasi printohet, është pas këtij procesi, pasi printohet kasa, vendosen të gjithë komponentët brenda, krijohet programi i cili është këtu për Dardanin. Dhe më pasi krijohet ky program, bëhen testime her pas here dhe në mënyrë që ai të përgjigjet është si Dardani, duhet. Po, sigurisht. Cila është pjesa më e vështirë e krijimit të këtij roboti? Mund të them që përpunimi i informacionit në gjuhën shqipe. Pse ishte e vështirë? Sepse që të në mënyrë që të integrosh një gjuhë në inteligjencë artificiale, duhet që si fillim të fillosh me natural language processing, është një proces i cili bazohet i gjithë tek semantics që ka një gjuhë dhe merret me gramatikën, tokenizimin e fjalëve dhe tokenizimin e çdo paragrafi apo skenari të mundshëm. Dhe cili është qëllimi yt final nëpërmjet shkencës? Ti je i ri. Shokët e tu e harxojnë kohën kryesore sidomos gjatë kësaj stine të nxehtë në gjoli, sikur se thoni ju në Pogradec, ndërsa ti e kalon e shpenzon atë për të sjellë një produkt të ri. Ku do të arrish?
Emira nuk ka fund Erion. Por, me Dardanin, ajo që synojt paktën aktualisht në këtë moment që po flasim, është që duke qenë se tani kam integruar gjuhën Shqipe, po mundohem që ta bëj Dardanin që t'jetë i aftë për ndihmuar edhe fëmijët në aftësitë kufizuara. Vërtet. Dhe synimi nuk është tu, për shembull ka plot fëmijë që kanë vështirësi me shqiptimin e fjalëve dhe marrin trajtim nga logopedi. Mm-hmm. Synimi këtu nuk është që të zëvendësohet logopedi në asnjë mënyrë. Qëllimi këtu është që ky robot t'i ndihmojë këta fëmijë që të arrijë një rezultat sa më i mirë brenda një kohe sa më shkurtër dhe të jetë sa më efektiv. E drejtë. Dhe unë shoh përpara meje një robot i cili ka edhe një kompjuter të inkorporuar në të? Është një mikrokontroller, i cili quhet Raspberry Pi, po? Dhe është i lidhur me një ekran. Ky mikrokontroller ka shumë përdorime, në këtë rast unë kam përdorur për të krijuar Dardanin, por vlen të përmendet që ky është një prototip. Në qoftë se në ditët në vijim, apo në vitet në vijim, do të nëziret një produkt i mirëfillt, atëherë nuk do të ketë në mikrokontrollera, por do të jenë qarqe të prodhuara nga vetun. Mrekulli, do të thotë që ti ke edhe një të ardhme të ngjeshur me krijime të tjera që do i shkojnë për shtat këti roboti. Ky robot mund të ketë update në procesin e ti? Po, sigurisht. Ka në të ardhme do të ketë. Atëherë, flasim pak për të hollat. Sa të është dashur ty të shpenzosh për të krijuar këtë robot? Deri tani, për këtë prototip kam harxhuar diku tek 1500 euro. 1500 euro për prototip? Për prototip. Ti kërkon që këtë ta shumë fishosh dhe mandej ta shesësh, apo jo? Cili është çmimi që mund të nxjerrësh ti në treg këtë robot? Nuk mund të them një çmim momentalisht, por sigurisht nuk do të jetë 1500 euro, sepse është çmim shumë i lartë. Do shkojë në seri pas. Por ideja është ashtu që duke qenë se do të prodhohet në seri dhe qarqet do të jenë komplet prodhuara nga unë dhe programi i krijuar nga unë. Aktualisht është i krijuar nga unë, por do të ketë përforcime të tjera. Dhe duke qenë se komponentet do të krijohen nga unë dhe kasa do të jenë çdo komponent me një fjalë do të prodhohet në seri, atëherë sigurisht do ketë kosto më të ulët. E drejt. A ke mbështetje ti Firdeus për të realizuar ëndrat e tua? Në këtë moment që po flasim, mbështetja ime e vetme është babai im. Pra babai të mbështet që të çosh ëndrën tënde deri në fund, por edhe ai vjen një pikë që edhe rëndohet, sepse shkenca ka kërkesa të shumta që përkthehen në një vlerë të madhe ekonomike. Ti nesër pretendon të jesh një Elon Musk i ri? Ndoshta po. Koha do ta tregoj. A do pranoje ti një ofertë nëse të pranoje të punoje për një kompani të madhe, sikur se është kompania e ti, apo do doje të kishte një markë të ndënesur? Ajo që unë do të dëshiroja më shumë, por pavarësisht dëshirës time, sërish duhet studiuar tregu dhe më pas të dalë në një përfundim, por dëshira ime është që unë të jem një sipërmarrës dhe të kem kompaninë time dhe produktin tim. Sepse në fund fundit, ti ishtë sipërmarrës është ëndra e pothuajse çdo të riu. Është e lodhshme, është stresuese dhe ka dhe ajo sfidat e saj, por në fund ditës është më shumë fleksibël, është më fleksibël se sa kur ti i punësuar diku. E drejt, por Firdeus, qeveria ka hapur disa konkurse, startupesh ku gjithkush mund të aplikoj, ti ke qenë pjesë e tyre? Jo, unë nuk kam aplikuar në këto konkurse. Por, ajo që unë duhet të bëj para se të aplikoj në një startup, është që në këto momente që po flasim, jam duke bërë studimin e tregut, dhe të shikoj se sa mbështetës apo se sa suportiv është tregu për këtë produkt, duke parë tregun shqiptar, Ballkanas dhe më gjerë. E drejt, por duke ju referuar një tregu të gjithë prindërve me fëmijë që do i vinte në ndim ky produkt, automatikisht i është edhe një të ardhmet mirë. Fund fundit, ne harxojmë miliona për një telefon dhe kjo ndoshta do ishte asistenti më i mirë që mund të jepnim fëmijëve në mënyrë që ata të rriten në formë të shëndetshme. Thën këtë, a mund ta provojmë? Po, kam sigurisht. Kam kaq minuta që e shoh përpara meje dhe tundohem që ta provoj. Atëherë, ti më mëson, unë do doja që ju lutem më ndihmoni pak edhe me planet se duhet të ngrihem në këmbë. Ky kompjuter mbi të gjitha kërkon që në momentin që ti e përdor atë, edhe ti drejtohesh në formë që ai të mund të të shikojë. Apo jo? Po, ka kamera që është këtu në këtë moment që po flasim, ka si për detektimin e emocioneve në bazë të mimikës të fytyrës. Pra, kjo tek unë kupton çfarë emocionesh po kalojnë tek unë. Pra, në qoftë se unë e kthej nga vetja dhe jam i turpshëm,
Ma përgjigjet në, apo ma... në këtë moment që po flasim, ka vetëm 4 emocione, do të thënë mimikën e fytyrës të lumtur, të mërzitur, të natosur dhe konfuze. Mm-hmm. Në të ardhme do të ketë dhe të tjera, por për momentin, si që përmenda, duke qenë se është prototip, kam integruar vetëm këto 4. E drejt, dhe kjo në bazë të mimikës e fytyrës time, kupton nëse jam i kënaqur me përgjigjen që më jep dhe vazhdon më tej, pra cili është funksioni i matjes së shisave? Jo, në këtë moment që po flasim, nuk e bën këtë, jam duke punuar për ta realizuar, por në këtë moment që po flasim, mund pjesa e komunikimit është e ndarë më vete dhe pjesa e detektimit e emocioneve është e ndarë më vete. Uh-huh. Pra, në qoftë se ti hap detektimin e emocioneve, që është një opsion që është këtu, dhe do të hapim pas pak, dhe le të themi që roboti vëren se fytyra juaj ka një mimik të një fytyre të mërzitur, atëherë do të thotë që përse i mërzitur. Mendoj se ai mendon për mua. Po. I përshtatet fëmijëve në 360 gradë, kujdeset mbi të gjithë për ata, apo jo? Po, sigurisht. Pra ky nuk ka nevoj, si kur se Siri apo Brixby, në mos gabojmë të Google, të ta thërrasësh për të të folur. Ky në bazë të mimikës tënde, të mbanë edhe mua bet, apo e mbanë bisedën gjallë. Po. Bukur, e provojmë? Po, mund të provojmë. Atëherë këtu kemi gjuhët. Dakor, për para ekranit, ta këthejmë edhe po. Kështu në mënyrë që të bëhet bukur, jemi këtu. Këtu në ekran shohim fillimisht të gjitha gjuhët që mund të përdorim për para se të flasim atë. Kjo natyrisht është një punë që duhet ta bëjë secili prej prindërve, teksa fëmijët e tyre janë të interesuar të përdorin dardanin. Kështu që ne zgjedhim gjuhën, në këtë rast do zgjedhim shqip, apo jo? Po, sigurisht. Dhe kjo më thot fol në mikrofon. Po. Mikrofoni ku është inkorporuar në cilën pikë? Është këtu tek kamera. Pra, unë mjafton të bëj një pyetje dhe ai më dëgjon se çfarë them apo jo. Po. Dardan, përshëndetje. Po, përshëndet. Në kjo është forma se si një robot sot mund të përshëndes dhe të japë përgjigje. Kam një pyetje për ty, Dardan. Cili është shkencëtari më i mirë në Shqipëri? Përshëndetje. Në fakt është Dardani, jo Darvini. Çfarë do të doje të pyesje? Pra, ky robot jo vetëm regjistron fjalët që unë them, sepse i shoh gjithashtu të shkruara në ekran, por më përgjigjet edhe me një zë. Ju lutem nga regjia më jepni një sinjal nëse ju e dëgjoni nëpërmjet mikrofonave tan ato që thot. Super, dëgjohet edhe në transmetim. Dardan. Moment. Tani ai nuk ka nevojë të shqetësoheni. Sistemi ynë është i rëndësishëm dhe respekton privatësinë tuaj. Fjalët e tua janë të sigurta me ne. Bukur fort. Dardan, cili është shkencëtari më i mirë në Shqipëri? Faleminderit. Ashtu si kafeja ime në mëngjes. Dardan, cili është shkencëtari më i mirë në Shqipëri? Firdevs, sigurisht. Besoj se kjo ishte përgjigja që doja të merja edhe unë. E ke manipuluar robotin që të thot Firdevs, apo jo, nuk jo. Një shkencëtar tjetër ai që t'i afrohet sistemit? Jo, në këtë moment një dhe shkencëtar tjerë, në këtë moment që po flasim, por ideja është këtu, duke qenë se unë kam punuar për një kohë gjatë me të, atëherë është kjo përgjigje. Pra, ai të njeh ty, sepse ti ke qenë në kontakt, ti ke folur gjatë kohës që e ke krijuar këtë robot? Po, kam komunikuar me robotin dhe ideja është këtu që çdo e dhënë e cila flasim së bashku, ruhet tek Dardani. Dhe nëse le të themi që pas 5 ditë, pas 5 ditësh, 10 ditësh apo një kohë më të gjatë, jo të manipuloj robotin. Kjo është gjëja më e bukur. Edhe roboti po na shpjegon punën se si Firdevs e bën atë. Ju lutem, më ndihmoni me kamerat, shkojmë Firdevs në pozicionet fillestare të gjithë secilit. A mund ta fikim këtë në mënyrë që ai mos të flas apo thjesht na dëgjon neve teksa bisedon? Ja, mund ta bësh shumë thjesht. Ndalo sesionin. Ndërkohë, gjatë kohës që Firdevs flet në ekranin e Dardanit, shpjegohet çdo lloj procesi që po ndodh. Edhe teksa Firdevs po përgjigjej, ai po e transkriptonte fjalën e tij, duke dhënë edhe një shpjegim fundor të tipit Firdevs është duke shpjeguar se si funksionon roboti. Deri këtu mund të shkojë. A është ky qëllimi maksimal i yti? Jo, ky është vetëm fillimi. Është vetëm fillimi.
Sa mendon ti se të duhet kohë akoma për ta çuar në produktin final që ti të gati pastaj edhe për shumë fishim dhe shitje. Shiko, e para e punës është se që të krijoj një produkt final, si fillim duhet bëj studimi i tregut, sikur se thash. Më pas duhet që të konsultohem me profesionist, me logoped në këtë rast, sepse synimi im është që të ndihmoj edhe fëmijët me aftësitë kufizuara apo me aftësi ndryshe. Duhet që të konsultohem me logopedët dhe të bëjmë vazhdimisht testime, prova dhe vlerësime dhe rivlerësime për progresin që po bëjmë. Dhe më pas, pasi të kalojnë të gjitha testimet e duhura, atëherë të hidhet në treg. Edhe, pra, është një punë që gjithashtu është e gjatë dhe kërkon kohë. Por, Firdeus, sepse po të referohet me Dardanin, tani, unë duhet të shoh shumë të rinjë si ti dhe ty, madje pse jo shumë lartë. Është gjithmonë kënaqësi teksa shoh të rinj që angazhohen realisht për të bërë diçka të mirë dhe jo ta shpenzojnë kohën në forma të tjera. Faleminderit që erdhe nga Pogradeci këtu në studio për të na sjellë edhe një produkt kaq shembullor që uroj shumë shpejt ta hedhësh në treg dhe pse jo, të kesh edhe një markë tënde që do të shohë përtej Shqipërisë. Faleminderit edhe një herë. Erion, faleminderit për ftesën dhe urime për emisionin. Faleminderit.